mirë se vini në formatin tuaj të preferuar, sot në Jo Vetëm Mod. Si komunikon moda sot për qenë sa më afër klientëve të saj? Një ikonë e muzikës, muz për një ekspozitë unike. Një make-up artist që zbukuron disa nga yjet hollywoodian. Si vishet dhe vlerësimi i 22 vjeçares që ka fituar çmim Oscar. Cila është krenaria e vërtet me dy rrota për Italinë, një duel i fortë markash historike. Dhuratat, bijut dhe detajet e tjera të një princeshe që për pak kohë u bë mbretëreshe shqiptare. Këto dhe të tjera pas pak në Jo Vetëm Mod. Në sheshe, në familje, në laboratore, apo në tapetin e kuq, me gjurmë furçash ose tinguj muzike, ka mënyrat e tjera për të komunikuar modën. 14 kamera televizive, 400.000 njerëz të orientuar drejt webit, prej kohësh, koleksionet e Dolce & Gabbana-s nuk janë më me dyert të mbyllura dhe zbulohen online nga vetë stilistët, gati për të treguar të gjitha fazat që paraprinë një sfilat. Stilistët zbulojnë online sekretet e punës së tyre, duke kërkuar kështu një kontakt më direkt me konsumatorët dhe vlerësuesit. Ky është kufiri i ri i komunikimit të modës. Kalendari i sfilatave të treguara në internet është gjithmonë dhe më i madh, i pasuruar me dëshmitarët e atyre që i kanë provuar rrobat. Qëllimi është natyrisht ai të treguarit të kompleksitetit të kësaj pune, duke e drejtuar vëmendjen mbi veshjet dhe vajzat e mrekullueshme, por edhe tek njerëzit e shumtë që punojnë me ndërgjegje për çdo detaj. Rroba qepës, artizan, janë dëshmitarët më të mirë për të treguar perfeksionin e një produkti, si të treguar në fushatën e Louis Vuitton. Setet e rinj publicitare janë laborator, atelier dhe shtëpi private, si Villa Missoni në Sumirago, ku e gjithë dinastia, gjyshërit, fëmijët dhe niprit, kanë pozuar për fushatën e fundit mediatike. Pjesë nga familja me rroba të veshura nga persona normal dhe jo modele të rregulluara me Photoshop, për të theksuar ADN-n e kësaj firme. Nëse vërtet nuk duam të heqim dorë nga dëshmia e diçkaje që thërret, zgjedhja bëhet shumë shpesh me ato modele më të ndjekura nga paparacët, si Elizabeta Canalis, e cila mori shumë vëmendje nga lidhja e saj me aktorin bukurosh George Clooney, dhe e dëshiruar nga Just Cavalli për të reklamuar linjën e re të brëndshmeve. Ndërkohë që fama e Francesco Scogliamiglios i ka kaluar kufin të kombëtar pasi ka veshur Lady Gaga-n, yllin e ri të popit. Muzika është mënyra tjetër që moda përdor për të komunikuar me një publik më të gjerë dhe më të ri. Për këtë arsye, Chanel dhe sfilata e saj kanë dashur të vënë në pa Lily Allen, këngëtaren shumë të re të popit, me imazhin e Bad Girl, perfekte për të interpretuar imazhin e momentit të kësaj shtëpie mode. Tingujt inovator të Roisin Murphy me Molokon janë bërë kolonë zanore e krijimeve të Victor and Rolf. Zëri dhe prezenca e tij e fortë skenike në sfond kanë transformuar prezentimin e kësaj dysheje holandeze në një performancë të vërtetë. Kështu, magjia e sfilatave të zbehura nga koha gjejnë një shkëlqim të ri. Overdoza e pasarelave dhe imazheve të patinuara e shumuar me mjetet e komunikimit imponojnë një ide të vazhdimësisë. Edhe katalogu i zakonshëm që shpërndahet në dyqane ka pësuar një ndryshim. Për Penny Black, grupi Max Mara ka lançuar Megalog, një revistë që tregon modën e stinës nëpërmjet ilustrimeve të autorëve, punës së fotografëve të rinj dhe blogjeve ndërkombëtar. Një mënyrë e re dhe dinamike për të bërë shopping dhe për të informuar për gjithçka që është tendencë. Në një moment rënje të konsumit, moda është gjithmonë në kërkim të ideve për të emocionuar,
kuriozuar dhe për të përfshirë konsumatorët. Në Milano, moda ka zbritur edhe në shesh me koleksionin CNC. Në Duomo, mijëra persona kanë mundur të jenë prezent në një spektakël që zakonisht është i rezervuar për pak njerëz të zgjedhur. Një revolucion i vërtet, duke konsideruar që në kryeqytetin e modës vështirë që kohët e shumta të luksit i hapin dyert masave. Zinxhiri dyqaneve me çmim të ulët, H&M, ka pushtuar rrugët e Parisit duke reklamuar pompa manja, të brëndshmet me emrin e Sonja Rykiel. Prej kohësh, zinxhiri suedez funksionon në bashkëpunim me firma prestigjioze për t'i dhënë pak lustër kësaj marke. Një ide shumë e mirë, që e ka bërë më të kapshme idenë e modës së lartë për mijëra njerëz, për t'i bërë të mundur të marrin rroba firmato me çmime më të lira, sepse megjithëse jetojmë në epokën e globalizmit të modës për dorë dhe hidh, një veshje firmato vazhdon të jetë për shumë njerëz një simbol statusi, për t'u mbartur me çdo kusht. Kur diçka është e bukur dhe kushton lirë, është tamam një festë e madhe. Berlin International Film Festival, i njohur ndryshe si Berlinale, është një nga festivalet e filmit më të famshëm evropian. I zhvilluar në vitin 1951 në Berlinin Perëndimor, që nga 1978 zhvillohet gjithmonë në shkurt në Berlin. Emrat më të spikatur të këtij edicioni flasin tani për Jo vetëm mot. Çdo shkurt, kryeqyteti i Gjermanisë, Berlini, transformohet në një mrekulli kinematografike kur organizon eventin e tij, festivalin ndërkombëtar i filmit, Berlinale. Si gjithmonë, juria e këtij viti ishte shumë këmbëshe, duke përfshirë aktorin Tim Robbins të filmit Shawshank Redemption dhe presidentin e jurisë Wong Kar-wai nga Hong Kongu. Një gazetar observues pa gjithashtu se ishte hera e parë që juria e Berlinale përbëhej nga më shumë gra se sa burra. Edhe ne e pëlqejmë. Juria, së bashku me organizator me shumë famë, të gjithë dolën në tapetin e kuq për filmin e parë të festivalit. Ne do t'i festojmë këta filma dhe do të tregojmë se çfarë ka të mirë në secilin nga këta dhe nuk do të shprehim asgjë negative. Ne do ta zbulojmë se cili është filmi më i mirë gjatë kohës së festivalit. Do të jetë shumë qejf, një grup shumë i mirë njerëzish. Unë jam këtu me dy filma, Mamas, të cilën unë jam regjizore, dhe Nona, The Zigzag Kid. Dhe unë e sola këtu filmin e mamas time, Casablanca. Mamaja ime është Ingrid Bergman, kështu që ja ku jam me historinë time dhe me atë që unë mund të bëj sot. Një ndër filmat të garë ishte filmi i shkruar nga Matt Damon, Promised Land. Kjo dramë e pa atë të bashkuar me regjizorin Gus Van Sant, me të cilin ai ka bërë filmin Good Will Hunting. There's no reason your town shouldn't have a state-of-the-art high school. What kind of money are you talking about? You could be a millionaire. Por nuk ka qenë vetëm shkëlqim dhe joshje në tapetin e kuq. Ne kemi disa protestues në rrugë. Ne do donim që të merrnim një foto të asaj ku jemi tani dhe si marrim vendimet që marrim dhe andikojnë ato në komunitet, andikojnë ato tek fëmijët tanë, tek fëmijët e fëmijëve dhe çfarë do të thotë kjo tamam për ne. Toka e premtuar tha diçka serioze për eventin e këtij viti. Subjekti i pornografisë gjithashtu luajti një rol kryesor. Amanda Seyfried dhe Peter Sarsgaard u mirëpritën në kryeqytetin gjerman për dramën e tyre biografike Lovelace, për pornostarin më të famshëm të botës. Ishte eksperienca më intriguese që kam patur dhe që mund vetëm të shpresoj për më shumë tilla. Ato janë të veçanta dhe nuk vijnë shpesh. Peter Sarsgaard pati nderin e debatueshëm të luajturit burrin abuziv të Linda Lovelace. Unë pata shumë kundërshtime për ta luajtur këtë rol, është e qartë. Mendoj se sa herë vija në setin e filmit, shija skenarin dhe thoja, o jo, prap, o zot. Pse nuk mund bëj diçka të bukur? Pse nuk i sjell asaj lule, ti rregulloj shtratin dhe ti sjell çaj? Tëftuarit nuk vinin më të mirë pritur se Joseph Gordon-Levitt. Ai preku të njëjtën temë në një mënyrë disi më të lehtë për punën e tij të parë si regjisor, në filmin Don John's Addiction. Filmi është për një burr që nuk pushon dot së pari filma porno. A jeni ju të emocionuar të shihni këtë film? Ne kemi dashur gjithmonë që filmi të ishte popullor dhe tani kjo gjë po ndodh, kështu që jam shumë i emocionuar. Një tjetër film i madh në Berlin ishte filmi muzikor Les Misérables.
me yjet e shumë që shkelën mbi tapetin e kuq për premierën e tij në Gjermani. Ishte regjizori që ka fituar çmim Oscar, Tom Hooper, aktori që po merr famë shpejt, Eddie Redmayne, ikona australiane Hugh Jackman dhe një dyshe bukuroshesh hollywoodiane, Anne Hathaway dhe Amanda Seyfried. Unë ndjehem me fat. Me kaq shumë yje dhe një varietet të madh filmash, Berlinale provoi sërish veten të jetë një festival unik. Jay, turn around! Jay, turn around! Jay, you threw up this! This is from my blog, yes. I want to give people the experience. It's absolutely terrifying. Jay, one more time. Jay, one more time. Jay, two watches. Mick Jagger ka përfunduar në një ekspozitë të portreteve të fotografëve më të famshëm që e tregojnë atë që nga fillimet e tij e deri më sot. E shoh. Një personalitet kameleoni, me një shikim të pacit, me një trup elastik dhe një gojë që është shenja e historisë së rockut. Mick Jagger dhe fytyra e tij kanë qenë protagoniste të një ekspozite të Fondacionit Form në Milano. Shumë fotografi origjinale sjellin atë nga vitet 60 e deri tani, duke treguar kështu karrierën e tij. Nuk janë fotoskene ose paparacë, por imazhe në të cilat Mick Jagger ka pozuar, pavarësisht deklaratave të tij kundra aparateve fotografike. Shpresoja të vija më përpara. Nuk ka rëndësi. Tani jeton në Paris apo jo? Po, po regjistroj me The Stones. I një gjë. Po po, grup pop. Janë shumë famshëm apo jo? Në një fytyrë rrjedhjen 50 vite karrierë të evolucionit të veshjeve dhe gjysmë shekulli arti të aparatit fotografik, që nga shkrepjet e para të pafajshme të një Mick Jagger i gati fëminor e deri tek ato të një vedije të plotë të suksesit të arritur. Po mundohem të mësoj hapat sa më shpejt për të kërcyer sambën e njëni. Jam gjithashtu i dehur. Në fakt, jam gati gjithmoni dehur, them në video. Fotografit tregojnë një personalitet intens, të bërë me teprime të alkoolit, obsesione si ajo e kultit për trupin, ironi si pasioni për veshjet si femër. Nga Jean-Marie Perrier e deri tek Cecil Beaton, Herb Ritz deri tek Albert Watson e deri tek ajo e Karl Lagerfeld, portretet e Mick Jagger përfaqësojnë bukurinë dhe fushinë e një fytyre dhe esencën e fotogjenisë. When you do these kind of things, kur e bën këtë punë, sidomos kur je i ri, nuk mendon për ato që do të lësh prapa. Në fakt mendon direkt për këngën e re, për punën që të pret. Në të gjitha imazhet që e përfaqësojnë, ndodh që vëmendja i bie atje, te goja e tij si të ishte një copë veshjeje. Në fakt, buzët e tij të buta dhe mishtore me kalimin e viteve sikur po zhduken, të gllaburuara nga një fytyrë që sot është një maskë kulltitëse e mbar të gjithë memorien e një ekzistence mitike. Natyrisht nuk mund të flas për talent, siç mund të flas një krijues mode. Mendoj se ka të bëjë më shumë me të qenit këmbgulës, të vazhdosh përpara pa u dorëzuar tek sukseset e para. Disa mund të mendojnë që kam qenë gjithmonë me fat, por nuk është tamam ashtu për rastin. Protagonist konstant, askush si ai nuk ka qëndruar në skenë për kaq gjatë, si një kafsh nga kopshti zoologjik në një personazh unik që mundet edhe tani për të mbërthyer duke treguar naturalitetin dhe rrugën tërheqëse të jetës. Një film muzikor në formë dokumentari për grupin e famshëm britanik One Direction. Një karrierë në pelikulë ligjëruar në New York në filmin 1D3D. Because of you, we're number one in 37 countries. I love you, One Direction! Everybody, scream! One Direction është grupi më i madh muzikor i momentit, kështu që një film rreth këtyre djemve është i pashmangshëm. Ndiqni Lewis, Neil, Zayn dhe Harry, prapa skenave të 1D3D. I always wanted a little brother. Now I've got four of them. Don't try this at home. Do I have to drink it now as well? Do it.
man, I'm standing in the middle of my little living room, speaking to myself, thinking something gotta happen soon. Cause somehow it feels like I waste too much time on these silly daily thoughts occupying my mind. Like, why? Për shumë këngë në Shqipëri, Joni Tarifa është një emër i cili nuk u thot asgjë. Por nëse në vendin e tij ai mbetet ende i pazbuluar, në Holland, 29-vjeçari ka korrur një sukses të paparashikuar në tregun muzikor vendas. Singëlli i tij Focus është aktualisht një nga këngët më të preferuara nga rinia vendase. A që famshme është kënga, sa meritoj një vënd veçant në klasifikimin muzikor. Në Radion Fan X, ndër më populoret në Holland, Focus është renditur në vëndin e parë për 3 javë me radhë. Ndërko që për momentin, kënga mbetet në 500 më të mirë të top listës e preferencave. Emigrant prej 15 vitesh në Holland, profesioni vërtet i Jonit është marketingu. Ai është djali i dytë i ish ambasadorit të Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Fatos Tarifës. Vet Joni është shprehur në lidhje me këngën se balada i dedikohet njerëzve që kanë ëndra. Kjo këngë i dedikohet kujdo që ka një ëndër dhe unë dua t'i frymëzoj ëndrat e tyre, pavarësisht se sa i gjatë është rruga që duhet bërë, pavarësisht pengesave që ndeshim në të. Njeriu nuk duhet ta humbas asnjëherë orientimin dhe fokusin e tij, është shprehur djaloshi shqiptar. Yeah, I wake up to a new day with a smile on my face hearing you say my name like you don't wanna lose me cuz you love me and not cuz I make music. That's real. Focus nuk është kënga e vetme që i Riu Tarifa ka hedhur në treg. Next to Me apo So Right janë këngë të mëhershme, po kaq të pëlqyera. Kjo dihet, por ata bëhen akoma më të bukur nga disa persona që qëndrojnë në dhomën e grimit, gati për t'i kuruar ata për tapetin e kuq apo për t'i shndruar ata në personazhe fik. Flasim tani për një artiste shumë të famshme në Hollywood, Kimberly Bosso. Cilët janë klientët e saj VIP-a dhe disa sekrete bukurie për një grim dhe look a la Hollywood? Si që mund t'a keni vënë re, yjet hollywoodian gjithmonë duken shumë bukur. Sekreti pas stilit të tyre manitës qëndron në botën e mrekullueshme të grimierëve. Ndërta, më të mirët është Kimberly Bosso, e cila zotron shkollën e saj të grimit në Los Angeles. Disa nga yjet më të mëdhenj të Hollywoodit janë mes klientelës së saj. Unë kam punuar me Andy Garcia, shumë meshkuj, Zac Efron, Andy Garcia. Unë kam punuar me yjet të reality show si Snooki e Jersey Shore dhe Jay Wow, Carmen Electra. Pra, unë kam punuar me shumë celebritete. Ju ndoshta po mendoni se cili është sekreti i saj. Shikoni me vëmendje se si mund t'i ngjani yllit tuaj të preferuar. Shikoni se si grimierja mjeshtre Bosso e kthen këtë derë të Guineas në një pallua. Chelsea suksesit vjen në formën e një arme të veçantë, një pistolet fondatine. I tërë qëllimi im për të vënë fondatin me spruco është që mos duket shumë tualeti. Unë duaj që lëkurat e duket e freskët, sikur gratë janë zgjuar nga gjumi ashtu. Nëse unë do të shkoj tek çmimet Oscar dhe dikush ka veshur një fustan të gjatë, unë do t'i sprucoja fondatin në kraharor që të sigurohem që është i përhapur mirë. Përfitimet e fondatinës prodhon një rezultat perfekt dhe nëse e përdor lukun e formulës, prodhon një ndriçim, lëkurat e ndritë. Është gjithashtu shumë e lehtë, kështu që unë nuk e ndjej se kam dhënë make-up, e gjithashtu i minimizon poret dhe rrudhat e lehta. Unë dua që ta mbaj shkëlqimin e saj në fytyrë, por në të njëjtën kohë, askush nuk duket mirë me një fytyrë të yndyrshme, kështu që unë marr pak pudër dhe vë pak tek hunda dhe tek balli. Just put a little bit on the nose.
Kështu që e heq shkëlqimin e tepërt, por e lë shkëlqimin këtu. Kështu që fytyra ka dritë. Voilà, ja ku është. Një profesioniste si Kimberly Bosso mund të marrë përsipër të bëjë shumë modele, duke u transformuar në një Heidi Klum ose në një nga leporushat e Hugh Hefner, sa hapën mbyllsyt. Ka dy lloje luku. Unë i pyes klientet e mia kur vin tek unë, i them, doni lukun seksi të Victoria's Secret apo doni dukeni si leporushat e Playboy, sepse ato kanë një grim që është shumë më i rëndë, sy smok dhe të rënduar. Por çdo grua do të duket seksi, por joshse dhe e kuruar. Kështu që mendoj se i përshtatshëm më shumë është luku seksi i tapetit të kuq të Victoria's Secret. Duke i kthyer dhjetra celebritete në vajza shumë të bukura kopertinash, ka prap një yll Hollywoodi që Bosso ka dëshirë të rregulloj. Një njeri që duket gjithmonë bukur është Jennifer Lopez. Mendoj se grimi i saj është gjithmonë pa asnjë tëmet dhe ajo shkëlqen gjithmonë. Qerpikët e saj duken gjithmonë të plotë dhe të bukur, por ajo asnjëherë nuk duket si e grimuar më shumë se ç'duhet. Ajo gjithmonë duket e freskët dhe seksi. Çmimet Oscars apo kanë përfunduar dhe njerëzit tani mbledhin qerpikët fallco nga tapeti i kuq. Kimberly akoma e kujton gabimin në grim që e ka shqetësuar shumë. Ishte dikush që ajo akoma ëndërron ta rregulloj e grimoj. Unë nuk do të them që ishte e tmerrshme, por Halle Berry. Ajo është kaq e bukur dhe sytë e saj dukeshin mirë, por mendoj se ajo duhet kishte përdorur më shumë ngjyrë në buzë dhe dukej pak e zbehtë në fytyrë. Shpresojmë që ju e keni mësuar si të dukeni si një yll. Kujtoni që make-upi me sprucim funksionon shumë mirë dhe mos u grimoni shumë në përgjithësi. Nëse keni dyshime, mos harroni J.Lo mirë, Halle Berry keq. Një yll hollywoodian si ajo ka qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes së fotografëve dhe kamerave televizive. I bëjmë tani bashkë një skanim mode aktores famshme amerikane Elizabeth Banks. Ajo ka prekur një 40-year-old virgin, ka ngesur në rjetën e Spider-Man dhe është marrë me politikë në filmin W. Ajo është aktoria amerikane Elizabeth Banks. Banks gjithashtu është bërë e njohur në festivalin e filmit në Cannes për sensin e pagabueshëm të stilit në tapetin e kuq. Në një event të 2009-ës, ajo zotëroi tapetin e kuq me tre fustane të mrekullueshme. Në fillim, ishte një fustan i kuq me një krah Armani, kur ishte së bashku me aktoren bukuroshe indiane Aishwarya Rai. Ajo pastaj u bë si Katherine Hepburn me një fustan të errët me shkëlqim të Andrew Jean, me mëng të fryrë stil vintage. Pastaj në fund ishte një fustan gjithashtu shumë i famshëm ngjyrë argjendi i Zac Posen. Natyrisht, shfaqja e saj në festivalin e 2010-ës ishte e shumë pritur, dhe ajo nuk i zgënjeu fansat duke e rritur lojën e saj në një fustan ekstravagant George Chakra me shtesa asimetrike gri dhe rozë. Në partin e Vanity Fair për çmimet Oscar të 2012-ës, Banks mori një goxha risk me një fustan jeshil të Chadwick Bell, i cili ndau opinionet e kritikëve të modës. Duke i lëmë pa frym paparacët në premiera të shumta në LA për filma si Man on the Ledge, People Like Us, What to Expect When You're Expecting, The Hunger Games dhe Pitch Perfect, Elizabeth Banks është bërë një ndër figurat më të njohura të modës në Hollywood. Cilët janë të dashurit e aktores amerikane që ka fituar çmim Oscar Jennifer Lawrence? I listojmë bashkë me jetën dashurore të yjeve. 22-vjeçaria në fillim u lidh me aktorin Graham Patrick Martin, kolegu i saj në Bill Engvall Show në 2008-ën, megjithse romanca e përfolur nuk u konfirmua kur. Në janar të 2011-ës, ajo filloi të dilte me yllin e X-Men First Class, Nicholas Holt, i njohur për pjesën e tij në About a Boy. Sipas zburimeve, lidhja e tyre u bë shumë serioze dhe kishte gjithashtu zëra se ajo do të lëviste në Londër dhe do të krijonte një familje. Por në fund Lawrence dhe Holt e përfunduan lidhjen e tyre në janar të 2013-s, disa ditë përpara se Jen të fitonte çmimin Golden Globe si aktoria më e mirë. Media pastaj nuk humbi kohë për të asociuar Jenniferin me kolegun e saj në Silver Lining Playbook, Bradley Cooper, i cili ju përgjigj zërave se ai ishte tamam në mosh për të qenë baba i saj. Yjet hollywoodian Rachel McAdams dhe Michael Sheen sipas raporteve janë ndarë 2 vjet pasi dilnin bashk. Sipas një burimi, ndarja erdhi nga Rachel pasi çifti kishte kohë që kishte probleme. Dyshja si fillim u afrua gjatë xhirimeve të komedisë romantike të Woody Allen Midnight in Paris.
Vitin që shkoi, Mac Adams tregoi se sa e vështirë ishte për ta mbajtur lidhjen, meqense çifti vazhdimisht udhtonte në mban botës për ta parë njëri tjetrin gjatë pushimeve në xhirimet e filmave të tyre. Sheen më përpara ka qenë i martuar me aktoren Kate Beckinsale, ndërsa Mac Adams ka qenë lidhur me një numër aktorësh, mes të tjerëve Ryan Gosling. As Michael dhe as Rachel nuk e kanë konfirmuar publikisht ndarjen e tyre. Lidhja e ngrohtë me publikun e yllit hollywoodian Anne Hathaway ka pësuar një goditje, pasi thuhet se aktoria është nxehur shumë për fustanin e saj të çmimeve Oscar. 30-vjeçaria, e cila mori çmimin Best Supporting Actress për performancën e saj në Les Misérables, thuhet se ka bërë namin kur ka marrë vesh se kolegja e saj Amanda Seyfried kishte zgjedhur një fustan të ngjashëm me të sajin. Tek provat gjenerale të çmimeve Oscar në kohën kur ka ndodhur sherri, sipas burimeve, Seyfried iku fare nga salla, ndërkohë që Hathaway i mbajti duke pritur stafin e saj të grimit, modës dhe bijuve, ndërkohë që ajo vendoste se çfarë do të bënte. Në fund ishte Hathaway, e cila u dorëzua duke zgjedhur që të ndryshonte fustanin në momentin e fundit. Ky lajm nuk do të ndikoj fare mirë në imazhin e saj publik, sepse fansat e saj kanë shprehur një farë padurimi gjatë fjalimeve emocionale të Anne. Aktoria hollywoodiane Jennifer Aniston, sipas burimeve, i ka kërkuar këngëtares sensacionale të popit Adele që të këndojë në dasmën e saj. Jen u takua me Adele në çmimet Oscar të këtij viti dhe ato kaluan shumë mirë bashk. Kështu Jen thjesht ja kërkoi Adele nëse do t'i bënte nderin për të performuar në ditën e saj të madhe. Lajmet e fundit për dasmën e Aniston me Justin Theroux thonë se dyshja do të martohet në maj, rreth datës së përvjetorit të tyre. Disa mendojnë se kjo është vetëm një shtirje sepse dasma do të bëhet pas disa javësh në një vend sekret. Një gjë është e sigurt, Jen do të ketë goxha kohë të lirë kur të mbarojë së xhiruari filmin e saj të ri, një projekt me Elmore Leonard që nuk ka ende një titull, së bashku me Isla Fisher dhe Tim Robbins. Nominimet për çmimet e MTV Movie Awards janë bërë tashmë. Filmi Django Unchained i Quentin Tarantino dhe The Dark Knight Rises i Christopher Nolan udhëheqin klasifikimet për filmi i vitit. Gjithashtu të përzgjedhur janë Silver Linings Playbook, Ted dhe The Avengers. Në garë për performancën më të mirë nga një femër, Anne Hathaway, Mila Kunis në Ted, Jennifer Lawrence në Silver Linings Playbook, Emma Watson në Perks of Being a Wallflower dhe Rebel Wilson për Pitch Perfect. Në garë për performancën më të mirë nga një mashkull, Ben Affleck me Argo, Bradley Cooper në Silver Linings Playbook, Daniel Day-Lewis për Lincoln, Jamie Foxx me Django Unchained dhe Channing Tatum në Magic Mike. Çmimet MTV Movie Awards të këtij viti do të prezantohen nga Rebel Wilson më 14 prill në Culver City, Kaliforni. Vespa apo Lambretta? Në vitet e bumit kanë qenë ambasadore të kreativitetit italian, nga ekspozita deri te kinemaja. Me format e tyre kanë njohur jo vetëm italianët në vitet e bumit ekonomik, por edhe shumë të huaj të dieshëm e të sotëm. Sfida e skuterave më të famshëm në botë vazhdon në kinema, mes koleksionistëve dhe në ekspozita. Nga zyrat qendrore historike të Piaggios, në Pontedera, në Galerina afër Milanos, është sfida Vespa kundër Lambretës. Babai i Lambretës është babai im. Një kujtim shumë i bukur që un kam është kur ai na thirri për të parë Lambretën e parë që kalonte në peron. Si Vespën që e drejtonte Gregory Peck në filmin Pushime në Rom. Dashuria ime për Vespën ka kujtime mbi të gjitha skolastike, sepse ishte mjeti me të cilin unë shkoja në shkollë. Lambretta është miti i historisë italiane të asaj periudhe. Ka qenë gjithashtu edhe këndvështrimi i kundërt me Lambretën dhe Vespën. Una sera in una strada scura, occhio, c'è una Lambretta. Vespa është së bashku me disa objekte kulti, përfaqësuese e vendit tonë. Rappresentativa del nostro paese. Vespe truccate anni 60, girano in centro sfiorando i 90. Fama e Lambretës nuk është vazhduar kështu me sukses si puna e asaj të Vespës. Nëse unë duhet të ndëshkohesha, më hishnin Vespën. Motori i Lambretës ka një pozicion si të futur në mes, një pozicion shumë ndryshe nga i Vespës që e ka anash. Nëse për Vespën modeli i ri do të jetë padyshim i suksesshëm, e ardhmja e Lambretës nuk do të jetë kaq e lumtur.
prodhuar nga kinezët. Ka diçka të veçantë të vendit tonë dhe në genet tona, që ne dim të bëjmë ca gjëra që të tjerët nuk din si t'i bëjnë. Ka fituar çmim Oscar dhe është bërë i famshëm me rolin e tij brillant tek filmi Gladiatori. Por në këtë film ka dhe disa sekrete në backstage. Cilat janë fshehtat e tjera të Russell Crowe? E ndjekim bashkë. Aktori që ka fituar çmim Oscar, Russell Crowe, është i njohur për rolin e tij që e bëri të famshëm, Gladiatorin. Padurimi i tij i famshëm me gazetarët dhe jo tamam për të qenit këngëtari më i mirë në kastin e Le Miserable. Më pak i njohur është lista e gjatë e plagëve që ai ka marrë gjatë karrierës së tij, duke përfshirë një thyerje të këmbës gjatë kohës që luante Gladiatorin dhe një shpatull të dalë nga vendi gjatë kohës që luante Cinderella Man. Sjellja e tij agresive i ka shkaktuar probleme në disa raste. Kur një producent e redaktoi fjalimin e tij për çmimin BAFTA si aktori më i mirë, Crowe, sipas raporteve, e vuri me shpatulla pas murit dhe kërcënoi se do ta zhdukte nga Hollywoodi. Ai gjithashtu u përzu përgjithmonë nga një restorant londinez pasi u zu me grushta me një lojtar të njohur rugby në tualet. Por Russell ka dhe një anë pozitive. Ai mendohet se ka qenë shumë mbështetës ndaj mikes së tij të ngushtë Nicole Kidman gjatë divorcit të saj me Tom Cruise dhe ka bërë plane t'i adhurojë trurin e tij shkencës mjekësore pasi ai të vdes. Zakonisht në lidhjen e yjeve kemi patur dy aktorë ose dy aktore. Por si mund të lidhim bashkë një aktor dhe një aktore? E zbulojmë tani. Të dy aktorët ishin protagonistë në dramën indiane People Like Us. Pine është në rolin e një shitësi të këndshëm që mëson se ka një motor, ndërkohë që merret me çështjet e pasurisë së babait të tij të sapo vdekur, ndërkohë që Wild luan rolin e të dashurës së tij. Një goxha ndryshim nga personaliteti i tyre shtëpiak në People Like Us, por janë rolet me aksion që të dy aktorët preferojnë. Olivian mund ta shihni si pushtuese e lordëve të lojrave video games në Tron Legacy dhe krijesave të një bote tjetër në Cowboys and Aliens, ndërkohë që Chris mbron hapësirën si Captain Kirk në Star Trek. Të dy aktorët kanë punuar me aktorin hollywoodian të filmave aksion Chris Hemsworth. Olivia luan me aktorin australian në filmin që vjen së shpejti në kinema, Rush, ndërsa Chris luan si djali i Hemsworth në Star Trek. Përveç se ata shpëtojnë botën si heronj të filmave aksion, të dy kanë treguar interes për mjekësinë. Ndërkohë që Chris mund të shihet si i duruar në serialin televiziv ER, Olivia intrigon doktorët dhe publikun si doktoresha misterioze dhe brillante Dr. 13 në Dr. House. Dasma e mbretit Zog me princeshën Geraldine Aponi mbetet një nga banketet më të shtrenjta të historisë së Shqipërisë. Por kush ishte vajza e bukur e ardhur nga Hungaria që tërhoqi vëmendjen e mbretit 43 vjeçar? Dhe cilat ishin dhuratat më të shtrenjta që çifti mori në ditën e dasmës së tyre nga personalitetet të kohës? Shqiptarët kërkonin një nuse, jo një nuse do si do, por një bukuroshe e cila të mbushte syrin. Shqetësimi se mbreti i tyre kishte mbetur beqari i fundit në Europë, nuk kishte kaluar pa u vënë re edhe nga vetë naltmadhnia. Mbreti, tashmë me peshën e viteve mbi supe, kërkonte një nuse që të zbuste diferencën e krijuar mes tij dhe popullit. Gjetja ishte më se spektakolare. Zogu e kishte obsesion martesën me një grua të huaj. Dëshira e tij, që kur ai ndodhej në Vjenë, që kur ai ndodhej në Stamboll, dëshira e tij ishte që të merrte një grua mundësisht europiane, nga një prej familjeve ndoshta mbretërore europiane. Ai mendonte se me një grua europiane, ai dhe familja e tij do të lonte një rol më pozitiv në emancipimin e gruas shqiptare. Vajza e cila do të kthehej shumë shpejt në mbretëreshën e dashur të shqiptarëve, vinte nga Hungaria. Ajo quhej Geraldine Aponi, rrithte nga një familje vjetër aristokrate. Por më shumë se gjaku në damar, ajo ishte e bukur, e pashme, dhe mbi të gjitha, dinte të buzqeshte. Atë për të cilën, mbreti kishte kaq shumë nevojë, në një kohë të trazuar për monarkinë.
Motrat e veta vazhdimisht ishin në perëndim. Në një ballo, në një ditë të bukur në Budapest, ishte fotografuar dhe Geraldina, zogura në dashuri që me shikimin e parë. Geraldina ka qenë një nga vajzat shumë të bukura të fisnikërisë së Budapestit të asaj kohe. Ai sa quaj ose thirrë vetë rënda Filibardh, ishte një nëmpunse në atë kohë në bibliotekën e Budapestit, por dhe zogu ishte një djalë shumë simpatik. Geraldina mbriti në Shqipëri 3 muaj para se të lidhte kuror me mbretin e shqiptarëve. Ajo qëndroi në pallatin mbretëror nën kujdesin e motrave të mbretit. Vajzë re e paambientuar me një vend të vogël dhe të varfër si Shqipëria, në javët e fundit para dasmës, ajo kaloi një turbullim mendor. Pas kryshlindjeve të 37-ës, Geraldina vjen në Tiranë me ftesë të familjes mbretërore shqiptare, fillimisht jo për të qëndruar përfundimisht në Tiranë, dhe ajo thot në kujtimet e veta që Dajola në dashuri sa e pa zogun. Nuk ishte thjesht një martesë politike. Ata të dy, dhe ashtu si kundër ndodhi deri në fund, mendojnë që martesa kishte dhe një afinitet shpirtëror midis tyre. Mbreti shqetësuar u kujdes personalisht që t'i sillte pranë pjesëtar të dashur të familjes. Nga Amerika erdhi zonja Destrale Dekna, gjyshja nga Elma. Konti Giulia Aponi, vëlla i saj i adhuruar, erdhi nga Budapesti, së bashku me motrën Virginia de Baghi de Sechen. Baba i saj, Polona i saj, ishte amerikane, ishte vajza një diplomati amerikan, por ndërkohë edhe një familje shumë e pasur amerikane. Kështu që Geraldina vetë kishte marrë edhe fisnikërinë e familjes fisnike nga Budapesti, por kishte marrë dhe pragmatizmin e familjes amerikane që e kishte nga nëna. Ajo thotë që më pëlqeu Shqipëria, më pëlqeuan të gjitha vendet piktoreske që mundi të shikonte në Shqipëri para se të vendoste të martohej, dhe në këtë mënyrë mundi t'ia mbush mendjen dhe familjes së vet që buri i ardhshëm i saj do të ishte mbreti i shqiptarëve dhe ajo do të merrte kurorën e mbretëreshës së shqiptarëve. Dhe siç kuante edhe shtypi i huaj, ishte e para mbretëreshë me gjak amerikan. Ditët para dasmës kaluan në gëzimin e dhuratave të ndryshme që mbreti kishte porositur për të fejuarën e tij. Pjesa më e madhe e plaçkave erdhen nga Parisi. Nga Franca mbërriti në pallatin mbretëror një rrobaqepës personal. Shtëpitë e modës Chanel dhe Worth u kujdesen posaçërisht që t'i merrnin masat mbretëreshës së ardhshme. Geraldina nuk pati mundësi të zgjidhte, sepse veshjet i zgjidhte vetë bashorti i saj i ardhshëm. Ai zgjodhi nga Mason de Blanc në Paris dhjetra komplete të brëndshme shprej mëndafshi, të stolisura me dantela elegante. Një nga pjesët më interesante të dasmave mbretërore, mbeten dhuratat. Është kjo kërshëria më e madhe që tërheq vëmendjen e njerëzve, të cilët duan të dinë se çfarë dhe kush i dhuroi. Në dasmën mbretërore shqiptare, dhuratat ishin aq të shumta sa vetë mbretëresha Geraldine do të pohonte shumë vite më vonë, sa ajo kurrë nuk pati mundësi t'i shikonte të gjitha. Por asaj i erdhën peshqesh vetëm nga familja mbretërore shqiptare, por i erdhën peshqesh një peshqesh që ajo e vlerësoi, erdhi nga Ungaria, që ishte një karrocë me cilën ajo edhe lëvizi drejt pallatit mbretëror, e drejtuar nga katër kuaj. Asaj i erdhi një makinë nga Hitleri, një makinë kuqe dhe sipas biografisë së saj, një Benz sportiv, atë e shpëtoi gjatë kohës që ata lëvistin në Paris për të larguar, që lëvistin në Francë për të larguar në drejtim të Anglisë së bashku me zogun, se ushtarët gjerman pan shëmbulltyrën e Hitlerit. Por asaj dërgoi një peshqesh shumë të bukur edhe Mussolini, që thuhet se i ka dërguar 4 vazo shumë të bukura që dikur i kishte përdorur Napoleoni, po dhe familja mbretërore italiane Emanueli III i dërgoi një statujë të Dragojit, familja mbretërore greke i dërgoi disa qilima shumë të vlefshëm persian. Në këtë atmosferë euforike të përzier me kërshëri, mbërriti edhe dasma më e kushtueshme shqiptare. Një natë përpara se zhvillohej ceremonia zyrtare, në ambientet e pallatit mbretëror, u mbajt gostia e nuses. Princesha Geraldine veshi kostumin kombëtar shqiptar, të punuar me arë nga gratë e fiseve të ndryshme. Celebrimi ishte një ditë plot diell. Ishte 27 prill i vitit 1938.
Mbreti Zog i parë më në fund vendosi të jap fund beqarisë. Dasma fillon me një pritje për trupin diplomatik dhe gazetarët e huaj. Nusja duke i hutuar, blicët e aparatëve fotografik e bëjnë konfuze. Në orën 11, tashmë, mbretëresha Geraldine hyn në salën e nderit të palatit. Në qiellin e Tiranës dëgjohen 101 të shtëna topi, jehonat e këmbanave të kishave dhe thirrjet e muezinve muhamedan kumbojnë në të gjithë qytetin duke paralajmëruar martesën. Ceremonia ishte një miksim midis mënyrës orientale dhe asaj perëndimore. Çifti u betua para nën kryetarit të parlamentit, në praninë të 200 të ftuarve. Hishmet Delvina i shpalli burrë e grua. Ditën e dasmës, Geraldina shkëlqen më shumë se kur. Ajo mban veshur një fustan nuserie prej sateni të bardh, Chanel, thurur me perla dhe fije argjendi. Bishti i fustanit të saj mbretërore është i gjatë. Në vellën prej tylit të bardh, varej një qëndisme me lule portokalli. Fustani i dasmës u përgatit nga shtëpia e modës Chanel në Paris, me një kosto të madhe, e qëndisur me filigram në argjend, me një velo shumë simpatike dhe me një bisht të gjatë, një fustan unik që i përgatitur vetëm për Geraldinën. Edhe mbreti nuk mbeti pas. Ai u paraqit në ditën më të shënuar të jetës së tij, i veshur me uniform parade, ku stoliseshin bukur dekoratat si kryekomandanti ushtrisë. Jashtë, mira malësor nga veriu dhe jugu i vendit shtyeshin kush e kush të përshëndeste mbretin. Rreth 50.000 nxënës të veshur me kostume kombëtare duart rokisnin gjatë gjithë kohës çiftin e sapo martuar. Dhurata që mbreti Zogi kishte zgjedhur për nusen e tij të re ishte një kuror diamantësh, vendosur mbi kurorën shqiptare. Një byzylyk, një varse, të zgjedhura në dyqanet më të famshme të bijuve në Paris dhe Vjen. Shtëpitë e famshme të bijuterisë së Vjenës dhe të Parisit sollën këtu disa tipe bijuterish, në mënyrë që të zgjidhte Geraldina çfarë i pëlqente, dhe një pjesë të atyre që Zogu nuk i mori në avionin me të cilin ato po ktheheshin nga vendi ku kishin ardhur, avioni përmbyste për shkak të kohës së keqe në Apenine dhe ato u dogjën së bashku me avionin. Vlera e të cilëve ato që u larguan ishte mbi $1 milion. Dhurata më e veçantë që mbreti Zog i dhuroi princeshës së tij ishte një unaz me gur diamanti. Është një unaz të cilën shumë kohë pas vdekjes së të shoqit, Geraldina u detyrua ta shiste për të mbajtur familjen dhe për të cilën ka shprehur keqardhjen që nuk ka mundur ta gjejë më. Thuhet se ajo unaz është shitur në një ankand rreth viteve 70 dhe blerësi është anonim. Mos e pyet, ishte shumë bijutë të tjera, të gjitha mrekulli unaz aty. Po, e ka famu. Kjo është për gjithë jetën. Vetë mbretëresha e re udhëroi 50 çifteve që kishin vendosur të martoheshin në këtë ditë një paj të bollshme. Shqipëria shpalli 3 ditë feste për nder të martesës së mbretit. Vetë mbreti vendosi të falë armiqtë e tij politik. Ashtu sikurse edhe i takonte, mbreti e preu tortën 3 metra të gjatë me shpatë ceremoniale, duke shënuar kështu edhe dasmën e parë dhe të vetme mbretërore shqiptare. Motra e saj i ka bërë shumë erë kërkes familjes italiane, Conti Ciano zbiles edhe në një darkë kur Conti Ciano ndodhe në Ungari, dhe në një darkë ndodhe edhe motra e kësaj, por ai vendosi disa kushte për kthimin e peshqeshave, kushte që Geraldina nuk e pranoi as të motrës dhe as Conti Cianos. Thuhet që ka ngelur në Shqipëri, nëse ata i morën italianët pas pushtimit, apo burokracia shqiptare, për këtë nuk ka, unë të pak të nuk kam asnjë informacion. Shpenzimet e dasmës nuk u bën kur të ditura.
Një nga të përditshmet e kohës informon në një rrjesh të thatë se Banka Kombëtare vuri në dispozicion të sovranit 10.000 franga arë me rastin e martesës së tij. Unë e kam vështirë të kalkuloj se sa ishin shpenzimet, sepse burimet të ndryshme japin të dhëna të ndryshme, nuk është bërë një studim i ofësishëm se sa kanë qenë shpenzimet eksakte. Por do të them që për Shqipërinë asaj kohë, mënyra se si u vesh Geraldina, peshqeshja që u bën Geraldinës, dasma e madhe me 200 të ftuar, një dasmë sa shqiptare aq dhe perëndimore, peshqeshja që u bën Geraldinës, tregon që dasma sigurisht i ka përzente kapacitetet ekonomike të Shqipërisë. Dasma në monarkinë e vogël Buzë Adriatikut nuk kishte se si të mos rishte vëmendjen e opinionit ndërkombëtar. Në Tiranë, hotelet e pakta ishin mbushur mbi kapacitetet e tyre. Fotograf të ardhur nga Japonia, Argentina, Afrika e Jugut ishin banorët më ekzotik të Tiranës sa asaj dite. Edhe pse u shfaq beftas në sytë e shqiptarëve, Geraldina Poni mbeti në mendjen dhe zemrën e tyre. Pas shka kohës së pakët të qëndrimit në Shqipëri, ajo diti të mos ishte thjesht një nuse e bukur që mbiu në ditë të vështira, por të jetë një grua e cila fal ëmbëlsisë që e karakterizonte të mbetej në kujtesën e tyre edhe pas dekadash të gjata ekzili. Ajo ishte shumë e bukur, ajo rezatonte vetëm mirësi, ajo rezatonte fisnikëri, do të them vetëm një rast që në Vlorë zogu urej jashtë mase, por në vizitën që të parë që ka e bërë në Vlorë me Geraldinën e bukur, e cila ishte edhe pak më gjatë se zogu, por jashtë mase simpatike, vlonjatët e kanë shëtitur zogun në rrugët qendrore të qytetit duke ngritur peshë makinën ku ndodhe ai me Geraldinën. Një segment jetës së saj e kaloi në vilën mbretërore në Durrës, sepse i pëlqente jashtë mase deti, i pëlqente jashtë mase noti ku zogu nuk dinte, dhe si pasaj i pëlqenin shumë mitologji, i pëlqenin shumë folklori, mitologjia shqiptare, për cilën ajo dashurua dhe kudo që ka shkuar, ajo ka folur dhe nuk e ka ruar asnjë Shqiprin, por ka folur me shumë mirësi për Shqiprin. Një nga filmat më të preferuar të viteve të fundit për të rritur dhe fëmijë, vjen tani në një produksion të ri. Hedhim bashkë një vështrim në marrëdhënien e Mike dhe Sully gjatë kohës së tyre në Universitetin e Frikës, ku në atë kohë ata nuk ishte e thënë që ishin shok të ngushtë. Si u bën Mike dhe Sully për bindja kaq të frikshëm? Zbulojeni në Monsters University. Monsters University! Anybody getting off? I'm officially a college student! I've been waiting for this my whole life. I'm gonna be a scarer! Okay, everyone! I'll be giving you your orientation on this perfect day! Hey, hey, hey! Come join the improv club! Oh, man! I can't be late on the first day! Wazowski, room 319. You know, your roommate is a scaring major, too. RJ, come here, boy! Uh-oh. Whoa! Whoa! That was awesome. James P. Sullivan. Mike Wazowski. Well, now that we've been introduced... You don't think I'm scary. You're not even in the same league with me. Your hands are as big as my face. That is crazy. Chad, calm down. I'm sorry. I'm gonna scare circles around you this year. You gotta be kidding me. Oh, scary. Have fun, kids. I'll just be here listening to my tunes. The answer is C. Ebola spiders, correct! I am gonna wipe the floor with that little know-it-all. Scariness is the true measure of a monster. Don't go in there, it's dangerous! Open the door! What are you doing up there? I can't go back to jail! Stop! Go! Seatbelt! Okay, go! Does anyone want gum? Just drive! He's like a mountain with fur! I don't even work out. Yeah, me neither. I don't want to get too big. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju për sot. Na ndiqni të shtunën e ardhshme për materiale të tjera, po kaq të bukura. Mirë takofshim.